Presidenti e përfaqëson vendin në rrafshin e brendshëm dhe atë ndërkombëtar, tha sot kreu i shtetit Hashim Thaçi, i pyetur se kush do ta udhëheqë dialogun me Serbinë një ditë më parë, ndërka që i pari i qeverisë Abdullah Hoti, tha se dialogu me Serbinë do të udhëheqet nga kryeministri i vendit. Analistët vlerësojnë se koordinimi midis presidentit dhe kryeministrit është i domosdoshëm për procesin e dialogut. Qeveria dhe presidenca ende pa koordinim se kush duhet ta udhëheqë dialogun me Serbinë. Gjatë prezantimit të platformës së dialogut, kryeministri Abdullah Hoti dje ripohoi se në bazë të vendimit të gjykatës kushtetuese, këtë proces e udhëheqë qeveria. Në procesin e dialogut, kompetencat e mia si kryeminist janë betonizuar edhe me gjykimin e gjykatës kushtetuese. Edhe presidenti Hashim Thaçi, i cili deri më tash ishte i ftuar nga Bashkimi Evropian që të jetë udhëheqës i palës kosovare në bisedimet me Serbinë, insiston se në bazë të kompetencave kushtetuese, i takon atij ta përfaqësoj politikën e brendshme dhe të jashtme të Kosovës. Presidenti i vendit përfaqëson vendin rrafshin e brendshëm dhe në atë ndërkombëtar gjithçka është përcaktuar me kushtetutë dhe asnjë organ nuk qëndron mbi kushtetutën. Autoritetet dhe kompetencat janë të qarta. Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, pritet që javën e ardhshme ta vizitoj Kosovën. Presidenti Thaçi duket se ende ka dilema nëse duhet të zhvilloj takim me Lajçakun. Unë ende zyrtarisht nuk jam informuar, por do të shohim agendën dhe prioritetet cilat i ka në përkushtimin e tij përfaqësuesi i Bashkimit Evropian, pastaj natyrisht do të përgjigjem si presidenti i vendit. Analisti politik Faton Abdullahu vlerëson se është domosdoshme koordinimi midis presidentit dhe kryeministrit për përfaqësimin e Kosovës në dialog. Të mos kenë raporte të ndryshme sa i përket Bashkimit Evropian edhe Washingtonit, të koordinohen më herët, por si duket nuk do të koordinohen as kësaj radhe, nga se presidenti është i vetëdijshëm se kjo qeveri është shumë e brisht, prandaj ai insiston që ta marr primatin dhe mund ta merr, sepse raportet e tij me Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk jenë dopsuar për kundrazi, për shkak të qasjes së vetëvendosjes. Mënyrë përjashtuese, gurisht e pjesë e qeverisë Kurti e ka rifaktorizuar zotin Thaçi. Presidenti i Francës Emmanuel Macron i ka dërguar letër kryeministrit e Kosovës Abdullah Hoti, përmes të cilës ka shprehur gatishmërinë e tij për të organizuar një samit në Paris për rifillimin e negociatave Prishtinë-Beograd. Macron ka thënë se beson në pjesëmarrjen e kryeministrit Hoti në këtë samit. Derisa Gjermania dhe Franca, ndërsa në krahën tjetër SBA-ja si mbështetëse e dialogut Kosovë-Serbi, po bëjnë thirrje për rifillimin sa më të shpejtë të dialogut, qeveria ende nuk ka krijuar ekip negociator. Ndërsa platforma për dialogun e prezantuar nga kryeministri Hoti për vetëvendosjen është jo legjitime. Kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti ka refuzuar edhe ftesën e kryeministrit Hoti për forum të liderëve, ku do të diskutohej për dialogun. Kjo qeveri jo legjitime, nuk ka legjitimitet as për të bërë një platformë të tillë, as nuk mund të pretendoj se do të arrijë unitetin e as të përfaqësoj Kosovën në dialog. Ndërsa analisti politik Faton Abdullahu vlerëson se platforma për dialogun e prezantuar nga kryeministri Hoti është e papërfunduar. Përpjekja e kryeministrit aktual që ta shpërndaj përgjegjësinë duke krijuar këshille, komisione e të tjera të ngjashme, duke kërkuar edhe ekspertë që do ta ndihmojnë këtë projekt, na tregon që ky projekt nuk është përfunduar. Pas heqjes së reciprocitetit nga qeveria Hoti, SBA-ja pret rifillim të dialogut Kosovë-Serbi, që çon në njohje të plotë. Seanca e kuvendit të Kosovës nisi me akuza e kundër akuza ndaj qeverisë kaluar dhe qeverisë aktuale. Debati gjatë e përplasje mes deputetve të opozitës dhe opozitës u zhvillua edhe për simbolet shtetërore në zyrat e qeverisë, pas deklarimit të zëvendës kryeministrës Albulena Balaj Halimaj, e cila tha se me të marë mandatin e zyrën e saj nuk ka pasur asnjë simbol shtetëror. Në deklarimet jashtë trendit të ditës në seancën e kuvendit të Kosovës, deputetët shtruan çështje nga më të ndryshmet. Fillimisht, deputetët e vetëvendosjes edhe në këtë seancë, qeverinë e re e quajtën të jashtëligjshme, derisa deputetët e opozitës nuk reaguan.
por seanca nuk kaloi pa përplasje midis deputetëve të pushtetit dhe opozitës. Deputeti i PDK-s Mërgjem Lushtaku përmendi lajmin e ditëve të fundit se zëvendës kryeministri Goran Rakić e ka hequr nga zyra e tij flamurin e Kosovës. Deputeti Lushtaku shtroi edhe akuza ndaj ish zëvendës kryeministrit Haki Abazi për blerje të postit. Në këtë pikë të jashtëranit e ditës dua të ngris një shqetësim timin rrëth lidhjes misterioze dhe sekrete të ish qeverisë Kurti me zyrtar të Bijas dhe qeverisë Serbe. Kjo pikë konkretisht ka të bëj me ish zëvendës kryeministrin Haki Abazi, por e kisha një pyetje për të, se sa e ka kushtuar Haki Abazi blerja postit të zëvendës kryeministrit nga Albin Kurti, me cilat para i kishte bler ato në zyren e kryeministrit. Bejthirje prokuris që të thret si dëshmitar presidentin Zotri Hashim Thaçi për të dhenë me shumë informata lidhur me takimin e Haki Abazit me zyrtarët serb të Bijas në Kupavnik. Për kryeministrin Hoti kisha një pyetje nëse ashtu, a është e vërtet se zëvendës kryeministri Goran Rakić e ka larguar flamurin shtetëror nga takimet që ka bo me ambasador dhe takimet zyrtare? Nëse po, atëherë kërkoj që me njëherë të shkarkoni si shenjë vëdësimi për respektimin e flamurit shtetëror dhe simboleve shtetërore. Deputetit Lushtaku i u përgjeq kryeministri Avdulla Hoti. Unë kam kontaktu dje me zëvendës kryeministrin për këtë çështje pas raportimit në media, në komunikime të, nëse ai e ka ndru karrigën kur është ulur, kur është fotografuar, nuk i di ato çështje. Simbolet e shtetit të Kosovës në zyrën e tij, në ministri të pushtetit lokal dhe në një zyrë tjetër të tij, në ndërtesën e qeverisë ku është si zëvendës kryeministër, janë aty ku kanë qenë dhe do të mbesin aty. Përplasjet më të ashpra në seancë nisën pas diskutimit të zëvendës kryeministrës Albulena Balaj Halimi për mungesë të simboleve shtetërore në zyrën e saj. Kur kam hyrë në zyrën, time atje në qeveri nuk ka pasur flamur as tekon, nuk ka pasur as deklaratë të pavarësisë, sepse ato dikush i ka hequr. Reagoi deputeti i PDK-s Memli Krasniqi, kërkoi të di se cilën zyre po e shfrytëzon zëvendës kryeministria Balaj Halimi. Në zyren e cilit e zëvendës kryeministri e keni nxënë, ju lutem, kjo është shumë e rëndësishme. Do të thotë, a e kon zyren që ka pas Abdulla Huti, apo e kon zyren që ka pas Haki Abazi? Unë nuk e di personalisht cilën zyre e kam, kush e ka pasur më herët atë zyre, por që administrata sigurisht do t'ju njoftoj për këtë. Por diskutimin e zëvendës kryeministrës Albulena Balaj Halimi e quajti shpifje shefi grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Recep Selimi. Gjitha paraqitjet publike të zyrtarëve të qeverisë Kurti asnjëherë nuk kanë munguar, as nuk kanë larguar simbolet shtetërore. E vetmi ndryshim që ka ndodhur në gjitha të dekor atje është që është shtuar edhe portreti i Skënderbeut. Në këtë debat u përfshi edhe deputeti tjetër i PDK-s Uran Ismaili. Dy zëvendës kryeministra kanë qenë, Haki Abazi dhe Abdulla Huti. Pra nuk ka këtu shumë, njoni tash cili ka qenë, ata që nuk i kanë pas flamurat e Kosovës. Zyren nuk jam e sigurt kush ka qenë, por e di se nuk ka pasur asgjë. Kam informacione që atë zyre ku jam unë, e ka shfrytzuar kabineti i Zotit Kurti për punë të tyre. Reagoi sërish shefi grupit parlamentar të vetëvendosjes Recep Selimi. Falni çka keni nxjerrni këtu si jeni ty të tepruar me shpifje. Kjo është e tepërt. Nëse ke diçka për Haki Abazin, çu thot? Thuaj, me kënë është taku, kur është taku? Nëse keni diçka për simbolet, nxjerrni fotografi apo si keni pa kurrë? Edhe menaxhimi i seancës nga nënkryetarja e kuvendit Arbëriena Gafci mori kritika nga grupet parlamentare të PDK-s dhe LDK-s. Si pas tyre na Gafci po i bën diskriminim pozitiv deputetit të vetëvendosjes Hekuran Murati. U kundër përgjigj nënkryetarja e kuvendit na Gafci, tha se seancën po e drejton me përpikri.
Kuvendi dështoi të ratifikoj 5 marrëveshje ndërkombëtare që pritej të sillnin në vendit miliona euro. Në seancë, dy partitë opozitare, Vetëvendosja dhe PDK, nuk votuan fare, duke pamundësuar shmangjen procedurale për projekt ligjet në shqyrtim. Paraprakisht debati gjatë mes deputetëve u zhvillua edhe për vendimin e qeverisë për ndryshim dhe tejkalim të përkohshëm të rregullave fiskale të deficitit, si dhe kuvizimit të bilancit bankar të përkohshëm. Duke kërkuar nga deputetët e Kuvendit të Kosovës të votojnë për vendimin e qeverisë për ndryshim dhe tejkalim të përkohshëm të rregullave fiskale të deficitit, si dhe kufizimit të bilancit bankar të përkohshëm, Ministria e Financave dhe Transfereve Hykmete Bajrami tha se deri në fund të muajit maj, të hyrat totale kanë qenë për rreth 128 milion më pak se sa që ishin planifikuar për bugjetin 2020, duke shënuar kështu rënje vjetore prej 14.5%. Si pas draft projekcioneve të fundit të Ministrisë e Financave, parashihet që deri në fund të vitit të hyrat e rregullta të nën përformojnë rreth 230 milion euro në raport me bugjetin e vitit 2020. Kundër këtij votimi dolën deputetët e Lëvizjes Vetëvendosje dhe të PDK-s. Marr parasysh që ndikimi deri tanishëm i pandemisë në të hyrat buxhetore ka qenë vetëm 85 milion euro. Pra kemi të bëjmë me 400 milion euro shtesë kërkesë, prej cilave rreth 150 milion euro vetëm se kanë qenë, pra lejohen, është ai 2% që lejohet, dhe shuma tjetër prej 250 milion eurove nuk ka qenë e justifikuar. Gjitha parashikimet janë që norma rritjes ekonomike do të jetë negative. Ka vlerësime që do të jetë prej minus 4.5 deri në minus 11%. Sikur të ishin marrë mosa në kohë, sikur të ishin intervenuar me kohë, sikur të ishin përkrahur sektori privat me kohë, sigurisht se efektet e pandemisë kishin qenë më të vogla. Ministria Bajrami në reagimin e saj tha se një propozim vendimi till ka qenë edhe tek qeveria Kurti. Ju e dini që pakuja fiskale emergjente nuk është implementuar në tërsi pikërisht në mungesë të financave, sepse nuk kanë qenë të planifikuar me buxhet për menaxhimin e pandemisë. Tri grupet parlamentare të partive në pushtet i dhanë mbështetje propozim vendimit të ekzekutivit për ndryshim dhe tejkalim të deficitit buxhetor. Në emër të grupit parlamentar ne jepim mbështetjen e plot propozimit vendimit të qeverisë për tejkalim të rregullës fiskale për deficitin buxhetor në përqindje prej 6.5% dhe uljen e bilancit bankar të përdorshëm në 2%. Nuk e kuptoj deputet e Lëvizjes Vetëvendosje, qysh një projekt të cilin e kanë propozu vetë këta, një projekt të cilin e kanë shty vetë këta, në momenti kur qeveria aktuale ka marrë për sipër me implementu të njëjtin, nuk e përkrohin. Ne si grup parlamentar i japim përkroje këtij vendimi të qeverisë së Republikës së Kosovës dhe do të votojmë për këtë vendim. Pas këtij debati të gjatë me 59 vota për, 41 kundër dhe një abstenim, u miratua propozimi i qeverisë për ndryshim tejkalim të përkohshëm të rregullave fiskale të deficitit, si dhe kufizimit të bilancit bankar të përkohshëm. Në seancën e kuvendit kishte përplasje edhe rreth menaxhimit të pandemisë COVID-19 nga qeveria e kaluar dhe ajo aktuale. Temë diskutimit u bë mungesa e testeve për koronavirus, për të cilat ministri i Shëndetësisë Arment Zemaj tha se fal për krahjes së diasporës do të sigurohen rreth 12.000 teste që do t'i dorëzohen Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Në deklarimet jashtë trendit të ditës të seancës së Kuvendit të Kosovës, deputeti Lëvizjes Vetëvendosje Fitim Uka hodhi akuza ndaj qeverisë për menaxhimin e pandemisë COVID-19. Kosova mbeti model për menaxhimin e pandemisë, u rendit në mesin e vendeve me menaxhimin më të mirë të pandemisë, merë i shembul edhe në Australi, edhe nga Universiteti John Hopkins, por me këtë trend që po shohim, me këtë qeverisje, me këtë mungesë kompetence e apatie që përcjell këtë qeverisje, të mbështjell me hipokrizi që duket sikur është simboli i kësaj qeverie, jam lutem në fakt që të mos ketë më shumë dëme në jetë të qytetarëve, por i druhem kësaj.
Nga ana tjetër, ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj kërkoi nga deputetët që në vend të fyerjeve të bëjnë kërkesa konkrete. Është mirë që terminologjinë fyse ta shëndroni në kërkesa konkrete dhe në çështje të cilat shkojnë në interes të qytetarëve të vendit. Nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, informacioni saktë është që mungojnë testet në mas të madhe. Kjo ka qenë shqetësuese për mua, sot përmes atyne të cilët ju shkon edhe një herë falënderimi i madh për përkrahjen e Kosovës në vazhdimësi diasporës, do të sigurohen dikon 12.000 testa. Reagoi deputeti i vetëvendosjes Fitim Uka. Kur i referoheni masave kundër COVID-19, mendoj që një ministër qoftë ai edhe ilegal do duhet udhëheqte me shembullin e vet. E fatkeqësisht ne kemi parë tek ju edhe te ky kryeministër vetëm shembuj të këqij të respektimit të këtyre masave. Të dëshiroj jetë gjatë si deputet i Kuvendit të Kosovës, edhe shumë mandate, po shembull të kesh s'kimi pa ti edhe 100 vjet në raport me mua. Për testet për pandemin COVID-19, debatu zhvillua edhe midis deputetve të PDK-s dhe të lëvizjes vetëvendosje. Deputeti i PDK-s Memlik Krasniqi kritikoi ish-ministrin Arben Vitia për munges të testeve. Mundën marë stu me thonë si kemi dit atë herët për pasojat ekonomike. Nuk ando fonde as për trajtimin e aspektit shëndetësor të pandemis. Dhe nuk janë nda as ato mjetet që thëshin i kemi nda 10 milion që s'kan qenë nda me kur për Ministrinë e Shëndetësisë. Dhe kjo është arsyeja që sot e kësaj dite edhe ky ministri i ri i Shëndetësisë na thotë që s'kemi teste. Reagoi deputeti i vetëvendosjes Hekuran Murati. Nuk ka mungesë të testeve, këto janë vetëm shpifje, por kjo është në kuadër të vazhdimit të tendencës që lëvizja vetëvendosje të sulmohet nga gjitha anët, qoftë prej pushtetit aktual, qoftë prej opozitës që pretendon se është opozitë. A dim pse e di për teste? Arben Vitia më ka thonë që s'ka teste. Vetë Arben Vitin publikisht Petras le deklaruat, në takim që shefi jote Albin Kurti ka organizu. E kom pyet për teste, më ka thonë s'kem teste. Deputeti Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Teuta Haxhiu ndërkaq kërkoi nga qeveria që të falën të gjithë qytetarët që u dënuan gjatë periudhës pandemike, si pasojë shkeljes së masave të izolimit. Vlerësoi se ato masa ishin kundër kushtetuese, prandaj si pasaj ato dënime janë të paletshme. Polemikat e ashpra kohët e fundit në skenën politike në Kosovë kanë nxitur reagimin e Quintit që u ka bërë thirrje udhëhecve politik që të diskutojnë për sfidat dhe mundësitë e Kosovës, por pa fyerje dhe kërcënime. Deklarata e ambasadorëve të Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuara dhe Shteteve të Bashkuara nuk i referohet ndonjë rasti të veçantë, por në të thuese çdo formë gjuhës nxitse e në veçanti sulmet personale që shinojnë promovimin e objektivave politike mund të kontribuojnë në një atmosferë që inkurajon akte dhune. E ardhmja demokratike e Kosovës varet nga zgjuarësia e udhëhecve të saj për të vënë një shembull pozitiv të diskursit shoqëror dhe respektimit të lirisë së shprehjes, thuhet në deklaratë. Në klinikën infektive të qendrës klinike universitare të Kosovës po mjekon 31 pacient me koronavirus. Infektologu Valbon Krasniqi bërit e ditur se një nga ta është në gjendje kritike, 3 pacient të tjerë janë në repart intenziv në gjendje të rëndë, ndërsa 7 pacient janë me oksigenoterapi. Në Kosovë janë konfirmuar gjithsej 1298 raste me koronavirus, për i tyre 31 pacient kanë humbur jetën. Numri i përgjithshëm i të shëruarve nga koronavirusi arrin 913. Për nder të 21 vjetorit të çlirimit të Prishtinës, presidenti Hashim Thaçi bëri homazhe te shtatoria e Zahir Pajazitit, tha se pa luftën e UÇK-s dhe pa sakrificën e qytetarëve, bota nuk do të vihej në lëvizje. Transmetojmë deklaratën e presidentit. Bëjmë nderime tek heroi popullit, heroi kombit, Zahir Pajaziti, prej komandantëve të parë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, e përmes këtij nderimi shtetëror dërgoj mesazhin e respektit shtetëror për gjithë heronjët e kombit, luftëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, invalidët e luftës, familjet e dëshmorëve. Nderojmë
sacrificën e gjithë qytetarëve të vendit, që në një formë a formën tjetër, edhe me pushë në dorë, edhe me rezistencë civile, kontribuan për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, janë këto ditë heroike, janë këto ditë historike, të rëndësishme, pa luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, pa sakrificën e qytetarëve të Kosovës, nuk do të lëvizte as bota, kështu që rezistenca jone drejt, sakrifica e madhe që u treguan ne, push beteja dhe kauza drejt demokratike, bërë që të kemi krah nesh edhe aleatët tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe NATO-n. Me rastin e ditës së çlirimit të Prishtinës, Orkestra Frymore e Forcës së Sigurisë së Kosovës parakaloi në përsheshjen e kryeqytetit për të parë këtë paraqitje të orkestrës së FSK-s. Kishin dalë shumë qytetarë duke mirë pritur pikat e prezantuara. Lëvizja vetëvendosje ka dorëzuar në gjykatën kushtetuese kërkesën për antikushtetueshmërinë e pjesëmarrjes dhe votimit të deputetit Etem Arifi, i cili sipas kësaj partie e bën të pavlefshëm dhe jo kushtetues vendimin e kuvendit të Kosovës nëpërmjet një njoftimi për media. Vetëvendosja thotë se ka prova që dëshmojnë se Arifi është dënuar me akt gjykim të formës së prerë dhe për rrjedhoi ka humbur mandatin e deputetit. Sipas vetëvendosjes, pjesëmarrja e deputetit Arifi në seancën në të cilën u votua qeveria Hoti e thellon paligjshmërinë e kësaj qeverie, duke shtuar se bën edhe proceduralisht të paligjshëm vendimin e kuvendit për votimin e qeverisë. Vetëvendosja nesër do të mbajë në orën 17 tubim në sheshin Skënderbeu në kryeqytet. Lideri kësaj partie Albin Kurti nëpërmjet një video mesazhi i ftoi qytetarët në këtë tubim, fasë i kanë dy arsye: 21 vjetorin e çlirimit dhe 15 vjetorin e themelimit të lëvizjes vetëvendosje. Kurti tha se tubimi do të jetë paqësor me muzikë dhe me fjalime. Ndërsa ambasada amerikane në Kosovë kërkojnë nga qytetarët amerikanë që të shmangin sheshet e Prishtinës nga sot deri më 17 qershor, sipas kësaj ambasade, vetëvendosje po organizon një protest politike me datën 12. Ambasada e Shteteve të Bashkuara thekson se personeli qeveritar amerikan dhe qytetarët amerikanë këshillohen të shmangin zonat e demonstratave dhe të jenë të kujdesshëm nëse gjenden në afërsi të ndonjë tubimi të madh, proteste apo demonstrate. Sipas ambasadës, edhe tubimet e proklamuara të qeta mund të shndërrohen në të dhunshme duke shtuar se tubimet me numra të mëdhenj mund të shndrohen në superngjarje të përhapjes së koronavirusit. Këtë reagim të ambasadës amerikane ka komentuar lideri i vetëvendosjes Albin Kurti, ndjekim në vazhdim deklaratën e tij. Ata kanë një komunikat shablon që e përdorin çdo herë kur ka tubime. Tubimi i 12 qershorit është për hir të 21 vjetorit të çlirimit të Kosovës dhe 15 vjetorit të formimit të lëvizjes vendosje. Është tubim paqësor, tubim publik, nuk është protest. Do të ketë protesta, ato janë pashmangshme, madje në çdo qeveri, por të premten e 12 qershorit nuk është një i tillë. Pra, tubim publik, paqësor, manifestim për nder të 21 vjetorit të çlirimit dhe 15 vjetorit të lëvizjes. Të shtunën përfundon gjendja jashtëzakonshme në Maqedoninë e Veriut, ndërsa lidhur me aktualitetin, presidenti i shtetit Stevo Pendarovski bëri të ditur se nesër në mesditë do t'i drejtohet opinionit. Në anën tjetër, me një dekret të ri të miratuar mbrëm, qeveria i hapi rrugë komisionit shtetëror të zgjedhjeve për të filluar përgatitjet për zgjedhje. Me një dekret të ri të miratuar mbrëm, qeveria i hapi rrugë Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve për të filluar përgatitjet për zgjedhje. Zëvendëskryeministri Bojer Osmani shpjegon se ky dekret lidhet me atë të mëparshmin, me të cilin ishin ndërprerë veprimet zgjedhore, e në të cilin shkruhet se në ditën kur përfundon gjendja e zakonshme, rikthehen afatet e rregullta zgjedhore. Me dekretin e ri dje, në fakt vetëm kemi bërë disa precizime në aspekt të kontrollit të listës zgjedhore, duke u thirrur në normat ligjore, por edhe disa obligime të Ministrisë Shëndetësisë për të siguruar mjetet mbrojtëse personale për Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Unë ende shpresoj se komunikimi ndërmjet partive politike do vazhdon ditëve në vijim, ende mendoj se ka hapësirë për një proces të drejtë inkluziv elektoral në Peskorik.
I vetmi që mbrëm ka votuar kundër këtij dekreti ka qenë ministri i brendshëm teknik Naçi Çulev, që vjen nga radha të vëmëro DPM-s. Ai për televizion 21 shpjegoi votën e tij kundër, duke thënë se datën për zgjedhje mund ta përcaktoi kryetari i kuvendit ose të njëjta të sillen me konsensus politik, duke pasur parasysh edhe shëndetin e qytetarëve. E përkundër qëndrimit të tij në qeveri, Çulev thotë se MPB do të angazhohet për pastrimin e listës zgjedhore. Dekreti hynë në fuqi në ditën e publikimit në Gazetën Zyrtare. Ministria e Punëve të Brendshme normalisht që ka patjetër të marrë pjesë në pastrimin e listës zgjedhore dhe këtë duhet ta bëjmë me kërkesë dhe koordinim me Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve. Kemi obligim që ditën kur KSZ do ta kërkojë, në afat prej 24 orësh ta dorëzojmë listën zgjedhore të pastruar. Nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, Antarien Versali i tha televizionit 21 se ende nuk e kanë pranuar dekretin dhe se do të nisin me punë sapo ta marrin. KSZ nuk është organ që sjell ligje, por kujdeset për zbatimin e tyre dhe mbas urdhëresës së parë dhe të dytë zgjedhjet mbahen 22 ditë pas përfundimit të situatës së jashtëzakonshme dhe KSZ është e gatshme për të realizuar proces zgjedhor pasi që kjo është detyra jonë ligjore. Dekreti i ri angazhon Ministrinë e Brendshme që në afat të një dite të dorëzojë listën e qytetarëve të cilët kanë dorëzuar kërkesë për marrje të dokumentave personale dhe listën e atyre që mbushin 18 vjeç deri në ditën e zgjedhjeve ose 22 ditë pas përfundimit të gjendjes së zakonshme. Me të njëjtin vendim, Ministria e Shëndetësisë obligohet që të sigurojë mjetet e nevojshme për mbrojtjen e anëtarëve të trupave zgjedhor, thuhet në kumtesën e qeverisë. Sipas kësaj, pas përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme dhe nëse nuk shpallet gjendje e re jashtëzakonshme, zgjedhjet do të mbahen më 5 korrik. Nesër pritet të merret vesh nëse do të ketë vazhdim të gjendjes së jashtëzakonshme ose jo, e kjo do të linte të kuptohet edhe datën e saktë të zgjedhjeve, nëse eventualisht partitë nuk arrin ndonjë marrëveshje për datë. Për punën e zgjedhjeve mbrëm përmes telefonit Komisionari Evropian për Zgjerim dhe Politik të Fqinjësisë, Oliver Varhej, ka biseduar si me kreun e LSDM Zoran Zaev, po ashtu edhe me atë të vëmëro DPM-s Christian Mickowski. Në Twitter, Varhej shkroi se është teksuar rëndësia për zgjedhje të lira, korrekte dhe inkluzive, duke marrë parasysh situatën me COVID-19, si dhe nevojën e masave efikase për rimëkëmbjen ekonomike. Qendra rajonale për trashëgimi kulturore në Prizren për ndërtën 122 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit hapi ekspozitën Personalitetet e lidhjes shqiptare të Prizrenit të autorit Parim Kosova. Qendra rajonale për trashëgimi kulturore në Prizren dje për ndërtën 142 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit ka hapur ekspozitën Personalitetet e lidhjes shqiptare të Prizrenit të autorit Parim Kosova. Pjesë këtij organizimi ishin zyrtarë të lartë të shtetit të Kosovës dhe të ftuar të tjerë. Një fjalë rasti para të pranishme në këtë ngjarje e mbajti kryetaria e kuvendit të Kosovës, Vjosa Osmani, e cila tha se lidhja shqiptare e Prizrenit ishte një thirrje për zgjim dhe bashkim kombëtar, ku shqiptarët rrezikoheshin nga të gjitha anët dhe është mësimi më i fortë që duhet ta shfrytëzojmë edhe sot. Shpirti i lidhjes së Prizrenit është akoma gjallë. Dhe ky shpirt jeton në secilën shtëpi. Jeton tek secili qytetar i ynë që beson thellë në rëndësinë e kësaj ngjarje në rikonfirmimin e identitetit tonë kombëtar. Lidhja shqiptare e Prizrenit ishte mbi të gjitha një thirrje për rizgjim kombëtar, ishte një thirrje për bashkim, kur ne rrezikoheshim nga të gjitha anët. Dhe është mësimi më i fortë të cilin duhet ta shfrytëzojmë edhe sot. Se cili njeri që e don këtë vend, se cili që beson në pacenueshmërinë e tokave tona, duhet të mësoj nga mësimi i lidhjes shqiptare të Prizrenit. Ashtu si shtan para 142 vitesh, që ne kemi qenë këtu dhe jemi për të mbetur, dhe nuk kemi tokë për të dhënë, ashtu duhet ta përsërisim edhe sot. Ministra e Kulturës Vlora Dumoshi tha se përmes kësaj ekspozite po sillen në vëmendje të gjitha tubimet më të rëndësishme kombëtare të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Sot me kujdes të shtuar për shkak të përballjes me pandeminë dhe të angazhimeve tona të përbashkëta për të kthyer në punë dhe në institucione jemi së bashku për prezantimin e ekspozitës tematike të personaliteteve të lidhjes shqiptare të Prizrenit, e cila është punuar nga autori Parim Kosova, të cilin e falenderojmë për dedikimin e ti dhe sot në këto kushte pandemie në bëri që të mbledhemi të gjithë
dhe ta shenojmë këtë datë historik. Drejtori i QRTK-s në Prizrenë Samir Hoxha tha se mbetet synimi ynë i përbashkët që kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit ta pasurojë me eksponate që pasurojnë jetën dhe veprën e heronjë vetan, të zgjerojmë hapësirat ekspozuese dhe muzeore, si dhe të zhvillojmë programe edukative dhe kulturore për brezat që do vinë. Këto personalitete kolosale të ingrejmë në pjedestalin më të madh të kombit tonë dhe sigurisht të mos harohen kurrë. Mbetet synimi ynë i përbashkët që kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit ta pasqyrojmë me eksponate dhe me vepra të heronjve tanë që t'i zgjerojmë hapësirat e këtij kompleksi, hapësirat ekspozuese të muzeut, si dhe të zhvillojmë programe edukative dhe kulturore për brezat që do të vinë. Autori ekspozitës Parim Kosova dha detaje për ekspozitën i cili tha se qysh nga viti 1996 kishte filluar të merret me këto fotografi. Duhet të theksoj një fakt. Fati ka qenë i tillë shekullin 19, që studio fotografish vetëm një ka qenë në hapësirën shqiptare ajo e Marubit. Dhe të tjerët janë fotografu, ose në Selanik, ose në Stambol, ose në Itali, ose në Austri. Dhe pata fatin, pas lufte të jem i pari studius nga Kosova, të hulumtoj në arkivin e fototekës Marubi, këm hulumtu në fototekën e Yıldız Sarayı në Stambol, pas taj të muzeut kombëtar, arkivit shtetror të Tiranës, muzeut kombëtar Tiranës, në arkivin e kryegjyqatës botërore, si dhe të familjarët të cilët i përshëndes, në veçanti familjarët e udhëzve të Yıldız Shqiptare të Prizrenit. Para hapjes së kësaj ekspozite në oborrin e kompleksit të lidhjes shqiptare të Prizrenit janë bërë homazhe dhe parashtatorëve të Ymer Prizrenit Abdyl Frashërit e Sulejman Vokshit. Veprimtaria 5 dekadësh në muzikë dhe dashuria që këngëtari Sabri Fejzullahu i ka falur kryeqytetit kosovar ndikuan që sot ai të marrë çelësin e qytetit. Këtë mirënjohje ia dorëzoi kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti në ditën e çlirimit të kryeqytetit. Në ditën e çlirimit të Prishtinës, i pari i kryeqytetit Shpend Ahmeti ia dha çelësin e qytetit këngëtarit që i dha muzikë dashuri këtij vendi për 50 vjet. Në këtë ngjarje, Ahmeti tha se kjo mirënjohje po jepet Sabri Fejzullahut për kontributin e dhënë për karrierën e gjatë të këtij këngëtari të njohur. Kemi vendosur që çelësin ta japim edhe juve, po e them, të japim ty se na jemi në te me Azmen Sabri, për kontributin që e ke dhënë për Prishtinën. Po e them për Prishtinën për shkak se edhe atë kur e majtëm koncertin, njerëz të identifikojnë si Prishtina Lion të kom quaj zamra e Prishtinës, edhe të falenderoj për 55 karierë, edhe që gjatë pasoj karierë, kanë më të njoftë në ekipë për Prishtinën. Kujtimi më i mirë i periudhës së pandemisë, Ahmeti tha se do të mbetet koncerti i Sabri Fejzullahut i mbajtur në stadiumin Fadil Vokri. E këngëtari Fejzullahu thot se ndjehet i nderuar që i është dhënë çelësi i qytetit. Shpendi më keni nderuar shumë, jo si kryetar edhe gjithë si me thonë, ansambli i juj që punon edhe që ka punu mas miri që 4 muaj ditë fundit, unë si qytetar, si çdo njeri i përcjell punët e kryetarëve të komunave aty ku jeton, s'ko marrë me ju lavdru, po veç ka thonë njerëzit, unë po e transmitoj. Unë jam thyrë publike në kuptimin, jam në kontakt me njerëz, edhe me pastrus, edhe me bujq, edhe me thmi, edhe me Agja Sabri, jede me ki mire, mu më knaqët zemra sa ajo është motiv shtytje për me punu. Flitët që në Evropën ju grindore, në ishë Balkanin, po e them me gjithë zemr, jeni njeri ju ma i sukseshme dhe komuna ma i sukseshme. Fejzullahu i shoqëruar me nipin e tij tha se shumë i nderuar për këtë mirënjohje, për çfarë premtoi se do të punoj edhe për shumë kohë. Këngëtari Sabri Fejzullahu këndon tashe më shumë se 50 vjet. Në repertorin e tij nuk mungojnë as këngët kushtuar kryeqytetit të Kosovës.
Elita e futbollit kosovar vazhdon kampionatin me ndeshjet e xhiros së 24-të. Kjo javë hapet me takimet e spremtës, flamurtari Ballkani dhe Dugagjini Feronikli veçohen duelet flamurtari Ballkani, Llapit Drenica dhe Trepçat 89-Drita. Këto dhe info tjera i gjeni në portalin tonë rrëtëve 21.tv. Mirupafshim.